Vjerën transmitimin e drejt për drejt, pas hapësirës të fleshit informativ, fokusohemi tek mbledhja zgjeruar e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, pritet njës pas pak me disa tema të aktualitetit më së shumti në fokus, por për më tepër detaje, kam në komunikim të drejt për drejt kolegen Razila Myslimaj. Razila, mirë mëngjes të përshëndes, nuk di besoj ende, ndoshta s'ka nisur mbledhja, pallatën e brigadave në Mosgaboj dhe cili është fokusi apo agenda e këtij takimi të sotëm. Mirëmëngjes Andi, nga Pallati i Brigadave, pas pak pritet nisë mbledhja e zgjeruar me grupin parlamentar, por edhe ministrat e kabinetit qeveritar, tashmë është kthyer në një rutinë. Periodikisht kryeministri Rama mbledh deputetët dhe ministrat në këtë takim të zgjeruar të përmuajshëm tashmë për të diskutuar mbi jeturinë e punës mazhorancës socialiste, aq më shumë kur në fakt intensiteti i punës është rritur për shkak edhe të procesit të integrimit evropian, por nuk do të jetë ky fokusi vetëm i kësaj mbledhje, por në rendin e ditës është parashikuar që t'i jepen informacione dhe të diskutohet mbi projektin e Zvërnecit dhe mbi interesin e shprehur për të ndërtuar një resort turistik në zonën e Zvërnecit, çështje e cila ka marrë një vëmendje të shtuar 20 ditët e fundit për shkak edhe të protestave masive që janë zhvilluar dhe vijojnë të mbahen në kryeqytet. Në fakt janë paralajmëruar se do të mbahen edhe në rrethe. Megjithatë, kryeministri Rama ka mbajtur qëndrimet e tij publike disa herë tashmë në mënyrë të përsëritur sa i takon çështjes së Zvërnecit, duke thënë se nuk do të tërhiqet nga Zvërneci, e ka kërkuar në dialog një grup qytetarësh apo protestuesish për t'i shpjeguar mbi çështjen e Zvërnecit dhe mbi projektin, i cili sipas tij nuk është miratuar, pra nuk ka ende një projekt, por është vetëm një interesim mbi zhvillimin e kësaj zone turistike. Në rendin e ditës sot Andi pritet që diskutohet edhe mbi konferencën e 8 ndërqeveritare që është mbajtur, por po ashtu edhe mbi paketën e ligjeve që duhet të miratoj Parlamenti i Shqipërisë sa i takon për afrimit me standardet e Bashkimit Evropian. Ajo çka është tjetër me interes, ndonse nuk është në rendin e ditës që është shpërndar deputetëve dhe ministrave, është çështja e deputetes Mariana Koçeku, njërës prej deputeteve më të reja, e shumë promovuar nga kryeministri Edi Rama, e vendosur e para në listën e Shkodrës në zgjedhjet e maj 2025, që së fundmi, siç tashmë e dim, ka dhënë dorëheqje nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste, ka njoftuar largimin duke deklaruar se nuk e lidh më asgjë në mënyrë parimore dhe ideologjike ndoshta, por do duhet një shpjegim më shtërrues nga ana e deputetes Koçeku me këtë parti dhe se tashmë do të jetë një deputete e pavarur. Kryeministri Rama ende nuk është shprehur mbi këtë çështje dhe pritet me interes nëse do të ketë diskutime të kësaj natyre. Sigurisht që përsa zonja Koçeku ka deklaruar se nuk do të jetë më pjesë e këtij grupi parlamentar, nuk është as pjesë e kësaj mbledhje, por kryeministri Rama nuk ka bërë ende një reagim, apo nuk kemi mundur të kuptojmë qasjen e tij mbi vendimarrjen e deputetes Koçeku, apo nëse ai vetë personalisht ka patur qëndrim. Një tjetër çështje me interes nëse do të diskutohet, sigurisht është edhe çështja Balluku. Tashmë akuzat ndaj zonjës Balluku janë ashpërsuar për korrupsion, e mund të pritet një tjetër kërkesë nga SPAK-u për heqjen e imunitetit të saj. Megjithatë, edhe kjo është një çështje, një pikë pyetje që do të ngrihet nëse do të ketë apo jo diskutime në mbledhjen e grupit parlamentar. E qartë. Mirë Razila, të falenderoj për këtë komunikim parë, do të kemi tjera kontakte dhe në pritje në momentin që mbledhja të nisë dhe do të ketë apo jo në një farë transmetim të drejtë për drejtë për media dhe për publikun. Faleminderit Razila.